Kemi vendosur piketat për të vazhduar vitin e ardhshëm. Duke filluar që nga shtatori ku do të punojmë bashkarisht me institucionet financiare europiane për një koncept mbi alternativat e financimit të projekteve. Duke vazhduar me fillimin e punës për projektin e fizibilitetit për koridorin e Kaltër, pra për autostradën e re që lidh jugun e Kroacisë, malin e zi, Shqipërinë dhe Greqinë, dhe që do të sjell të mirat mëdha për ekonominë e vendit tonë, pasi do të siguroj një lëvizje shumë intensive, qoftë për njerëzit, për madhrat, dhe në mënyrë të veçantë për gjithë ata që janë të dëshiruar të shohin Shqipërinë si destinacion turistik. Kemi folur po ashtu për finalizimin e projektit fizibilitetit për rrugën Beograd-Nish Prishtinë-Durrës, që do të bëj të mundur intensifikimin e fluksit dhe është rënë dakord që të punohet mbi dy idet tona të propozuara lidhur me nga njëra anë unionin ekonomik, pra unifikimin e gjitha procedurave dhe rrëzimin e barierave tarifore mes vendeve tona, dhe njëkohësisht nga ana tjetër për të ngritur një bankë rajonale të zhvillimit. Unë jam shumë besim plot që shtytja që ne po japim, por dhe me një kuptim i madh që gjejmë për këtë çështje, do të sjellë shpejt rezultatin e shumë dëshiruar që edhe qytetarët e Kosovës të lëvizin lirisht dhe Europa ta heq nga supet e veta barën e këtij turpi të madh. Serbia, mos harroni që dritën e shile për të filluar negociatat e ka marrë kohë përpara, por gjithçka ka qenë bllokuar për shkak të procesit të dialogut me Kosovën. Dhe kushtzimi me ecurinë e këtij procesi ka bërë që Serbia të bëjë gjitha përpjekjet e saj për të avancuar në dialog. Kështu që janë dy gjëra të ndryshme. Ndërkohë që unë besoj që ajo që kemi përsëritur mbetet aktuale. Ne me reformën drejtësi mbyllim të gjithë detyrimet tona dhe pastaj takon Bashkimin Evropian të vendosë datën për arritjen e negociatave.